Martens, ja ku është në lidhje të drejtë për drejtë me mua, Mikael, danke. Thank you very much for being with me. I know you are in Pristina. By the way, I invite you for a coffee tomorrow at Kosovo Radio Television, so you can know an excellent institution public broadcaster the Kosovo transmetues kaq të mirë publik që ka Kosova. Thank you. Okay. Faleminderit. Këtu jam, do të jem këtu edhe nesër. Shumë mirë. Typical German without any typical German, pa entuziazëm fare. Kuptoj. Tani le të vijoj me intervistën. Më jep pak nerva nëse mundesh. The colleagues, the foreign colleagues, kolegët e huaj, as well, gjithashtu, von Rohr, Matthew von Rohr, i Der Spiegelit, dhe Bettertide i Bild, dhe sigurisht kolegët e RAI, Radio Televizionit Italian, më së fundi, hapur, po shfaqin, apo po e bëjnë të ditur, përvojat e tyre në komunikim të drejt për drejt ato jo të drejt për drejt me Kryeministrin Shqiptar Edi Rama. Mikael, cila është historia aty? A mund të shpjegoni për ne? Well, nuk jam i sigur se qëfar do të thosha që nuk e dini tashme, unë nuk jam as pak e habitur prej kolegve, se qëfar than kolegët e Shpigelit që janë kontaktuar personalisht prej Edi Ramës, sepse kjo është diçka që kam të gjuar prej shumë kolegës, që unë personalisht nuk kam qenë në Shqipëri që prej 2009-ës, kështu që nuk e kam përvojën, por di prej shumë gjermanësh, prej mëse gjusë më duzine kanë një përvojë të ngjashme, shumë të pazakontë, sepse zakonisht kur shkruan për një kryetar shteti apo kryetar qeverie, nuk ndodh që ky kryetar shteti apo qeverie të telefonoj ty personalisht dhe të thotë se çfarë të shkruash. Nuk po them që është e palishme apo se nuk duhet të ndodh, por është shumë e pazakontë. Më lejoni të ndërhyj disi në qendër, të hyj në qendër të bisedës. Një telefonat apo reagim i drejt për drejt apo jo i drejt për drejt me të tjerë, me persona ndikues, ndodhë në përëndim, edhe në përëndim. Por në këtë rast, çfarë e bën histori interesante dhe pse justifikohet ky reagim profesional? Çfarë ka këtu për të habitur, zemruar apo që të dyja në këtë situatë që kryeministri vetë merr në telefon? Kur ju thoni se ndodh në Perëndim gjithashtu, kjo sigurisht është e vërtet, por unë nuk di shumë raste në Perëndim ku një kryetar qeverie të marrë në telefon personalisht gazetarët dhe të thotë se si ti redaktojnë historitë e tyre. Mua personalisht nuk ka ndodhur kur. E konsideroj një munges kontroli të impulsave të tua personale dhe e di që ne sigurisht dhe mërohemi dhe duam që të marim dyka në telefon dhe ti tregojmë arsyet pse jemi të zemruar me ta, por zakonisht nuk e bëjmë, sepse nuk është diçka shumë profesionale, sidomos për një kryetar qeverie dhe kjo besoj se tregon një munges kontroli të impulsave.